mirë cilët ka bi. Si qielli që kur bie errësira, I zbulon yjet e tij. Shkodër, disa shtëpi kanë hapur portat këtë 5 maj dhe presin për manusha limanin. Presim shok të djalit. Manushi, kishte me rak sidomos një këmisht kuqe. E unë I thosha shpesh. Si e ke këmishën, njështu e ke dhe zemrën të kuqe flakë. Kur nuk vite, e prit që deri natën vonë pegjere, nuk më zete gjumi, kishe pol merak. Kur e kapën, shkova në burg për me ataku. Kush jetë e më thonë ata? Unë jam nana ti. Për të nesër men, mora vështë të kishte shkuva dhe një nanë tjetër. Shkova edhe, u bam shumë në. Gjandar të apan të abitu. Tonë këtë nana. Po që ke pak? Manushin e kam pasë si djalin të. Unë mora vesh lajimin e jithë se e kishin vra. Kam kja si për fëmijët e mi kam kja. Kjo dashuri e madhe e kohës e luftës hodhi dritë në një epokë të re. I që ju mlodhi natën e nëntorit, 33 vjeçar atëherë ishte, me vetë kishte mësimet e tetorit dhe Marxin dhe Leninin kishte. Për Enver Hoxhën, varë gjethur tër jetën, edhe mbetemi komunist për jetë të jetëve. Pasi qëmë delegacionin tonë në konferencën të edhe një partive në Moskë, u vendosë pysha të ere që shokën verë do të kthejesh në rrugën më të shkurëtë për në dhe. Në sidomos jonë në mitë rrugës Bari, Tiranë. Rrugë e tjera në Pami është një rrugë mjaftë e shkurëtë një orë, por në përëndësin e pluturimi që ishte, ishte rrugë me përgjësit madhe. Të këshu ba, neve mbritëm në aerodromin e Barit në orën 9 mëngjesit. Nëse delegacioni me shokën e verën krye, erdi në aerodrom në orën 5 e gjysmë të mbrëmit. Më thiri atje, me gjithë se koha të thëmë tha është mjaftë e keqe si që shikoni, unë me itoj se të vemi sot në Tiranë, në pret partia, të festojmë këto festet e më dhasë bashkë me ta. Kjo kuptoj të që dëshirë shokët e verë për neve do të bashkë realitetës të mëndi. Pa më rësish në kërë keqe, neve vendosëm që të nisim mjaftë kohë, edhe këshu më ngritim. Më kujtohet si tani një nga ato netët, shoku Enver, tregon shoku Ramesi. Pasi I dërguat një radiogram, shoku Tysni ju thatë, hajde të dalim një shëtitje. Të dy, ecëm nga dalë në këmbë duke të duar, deri te hotel Dajti. Ju që druat I menduar dhe më thatë, dhe jo, ata gëzojnë e këndojnë, dhe nuk e din se që tragedi kërkon të luaj Hrushovi dhe shokët e ti, mbi popullin dhe partin tonë. Ka gjë më dronë se sa të rejgjish trenin bosh. Si shmënodhi njëherë në vitet 60, në kone kështirë blokatës. Ta mama dherë e kuptova deri në palcë se qdo të thot blokatë. Kur më ngonë dishka në stacion mua më dhem se I më ngonë ekonomisë, atë dheut. Pra ndaj më bëhet zemra malë, kur shikoj trenisat e ri që punojnë me orare pa orare. E pra si mund pyesish për orare kur ndjenë se ekonomia për ditë pret për teje. Populli pret, atë dheu pret uzinat, fabrikat. Thank you.
nuk u përkull. Ky shkëmbi pishkashit, çka që po gjmoka, midis minatorve kush po kuvendoka, beza pas ka ardhë veten verhoqa. Se quhet ky shkëmb, sofra e Skënderbeut. Mos vall gjergjin e thiri zëri kësaj toke plot legjenda e minerale. Ulu e mblidhi trimat këtu, se t'jep forcë hekuri im, shpatat e trimave të tu. Legjenda thotë se gjergji ndërtoi edhe një parmen të artë. E kërkuan brezat, por nuk kishin sy ta shihnin. Gjergjin e kishin rrethuar turp, nga të tri anët. Nga ana tjetër ishte shkëmb. Ngriti shpatën dhe ndau shkëmbin më dysh. Çau rrethimi. Por sa ishte kryer shoku Enver nga Moska, ku dënoi traftinë kosoviane, erdhi këtu busovë Skënderbeut, na takoi në minatorët, në holli dorën e qafën dhe na foli gjatë e gjerë. Shtërngoi rrypin dhe tha, dhe bardo do ham shoku minatorët, kur do të gjyëzojmë. Atëherë u shtoi sofa Skënderbeut nga zërat e minatorëve. Kur do gjyëzojmë shokun e vet. A dhe ata u hodhën në sulm. Me fjalët e partisë dhe krahët e tyre, çan shkëmbin e pllokatës. Nxorën mineral. Jetën parmendën e artë të legjendës. Partin, val, ku e ka shtëpin, ku punon dhe gjenë veri, ku që lullja ndë i tulberi. Që ku do po puqet kënga, dhe me gas po nare zimre, që plamurët lartë ngrem, dhe ju e ku do vem, si ka pesën sot partia, si gëzojnë gjithë Shqipëria. Dhe i 3 milionti, erdi në mëngjezin e bardhë të Shqipërisë. Gëzimin e tyre e mban gjallë dashuria e madhe e njerëzve të punës. Dhe në natën e vitit të ri, kur akrepa do të shkonin të 12-ta, rinisti Hasan Qelçina i bie sirenës 12 herë për 12 pjestarët e familjes së vet. Ditë e netë pa gjumë, kërkon prodhimi një market të reçeliku. Sa shqetësim e lodhje, studim e kërkim novator. Dhe ndodhë që sarinat të që ke synuar. Të trishtohësh, të lodhësh, të punosh, të duhet përsëri.
3, karbon 020, mangan 060, sulfur 0020, fosfor 0018, krom 1.2%, wolfram 13%, molybden 0.25% dhe titan 0.13%. A dhe pas një ngulmimi të gjatë, ke fituar çelikun e ri